Fuksi ka luftuar me Serbinë. Është një zonë domethënë se për luftën dhe konkretisht për luftën me Serbinë. Por jo vetëm kaq, Kuksi është qyteti që ka mbajtur peshën e luftës Kosovës, apo jo? Të gjithë shqiptarët e Kosovës që ndronin Kukës, përpara se të shpërndaheshin qytetet tjera të Shqipërisë. Pra ky Kukës që sot vuan nga 1000 halle dhe është përgjysmuar në popullsi, pra kanë ngelur vetëm gjysmë e banorëve e Kuksit të para 20 viteve apo edhe 10 viteve po doni, e një qyteti më të varfrit në Europë, e them me statistika këtë, e një qyteti që ka një dogan me Kosovën, pra ata kërkojnë, kuksianët kërkojnë, po jo vetëm kuksianët dhe shqiptarët, një mini Schengen me Kosovën, të hiqen barrierat me Kosovën, pra Shqipëri-Kosovë dhe jo Shqipëri-Serbi. Ky është paradoksi i madh që po jetojmë në këtë moment.